Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët. Do të jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Flan. Në programin e sotëm do të kemi të ftuar një çift shumë interesant me një histori shumë të bukur, pa diskutim dashuri, por dhe një histori jete. Ata pikërisht para 55 vitesh, tërësisht me profesione të ndryshme njëri nga tjetri, intelektual, zgjodhën t'i thonë po njëri tjetrit, edhe të zgjedhin pra njëri tjetrit si partner të jetës. Edhe pa diskutim duke kaluar momente të bukura, të mrekullueshme, të vështira si që jeta i ka. Edhe sot janë vërtet një çift shumë simpatik, që gëzojnë pa diskutim bekimet që jep një familje bukur, me fëmijë, me mbesa, e më shumë akoma. Ata do të vinë sot në studion tonë për të rrëfyer jo vetëm këtë histori, por edhe për t'i prezantuar, sepse janë njerëz shumë interesant. Duket sikur i zbuluam rastësisht, pa ata kanë qenë aty. Ai në fakt është një regjisor shumë i njohur filmash, ka qenë regjisor i disa prej filmave më të rëndësishëm dhe të suksesshëm të kinemas shqiptare. 12 filma nëse do t'i numëronim të gjithë së bashku. Nuk e kemi parë shumë nëpër intervista dhe në televizione, por që ka lënë punën e tij të flasë dhe filmat e tij të flasin më tepër për të. Pedagog për shumë e shumë vite në Akademinë e Arteve, ende pa u bërë universitet. Ndërkohë që ajo është një zonjë fisnike në profesion inxhiniere ndërtimi prej 49 vitesh, por kohët e fundit duket se tashmë edhe koha e lirë ka bërë që ajo t'i dedikohet një tjetër pasioni të saj, që është ai i stilimit, i veshjeve. Dhe pikërisht edhe pse nuk e ka jetuar, le të themi, rininë e saj në kohën e internetit si shumë blogere bëjnë sot dhe jetojnë sot, ajo për moshatare të saja është një blogere me kohë të plotë, duke realizuar kombinime, veshje, duke frymzuar pa diskutim me stilin e saj vërtet shumë të veçantë edhe frymzues. Për një zonjë të 70-tave të jetë një blogere, kjo është vërtet diçka shumë e rrallë, por edhe shumë e bukur, të cilën ne do ta zbulojmë pas pak në programin ton, teksa ajo do të na rrëfej historinë e saj. Në fakt janë edhe njëherë një çift shumë simpatik, secili shumë për të thënë për profesionin e vet. Por sot do të vinë të rrëfejnë historinë e tyre të dashurisë, rrugtimin e gjatë që kanë bërë së bashku, edhe sigurisht për të prekur pak edhe këto pasione dhe profesione dhe gjithçka ata kanë realizuar në jetë edhe për publikun. Kështu që pa humbur kohë, unë dua t'i ftoj në studio. Ai është regjisor, po e nis nga bashkëshorti, me që e kemi dhe regjisor shumë të njohur dhe një personazh që i ka takuar të jetë publik edhe pse ka qenë gjithmonë pas kamerave. Artisti merituar i vlerësuar pra me titull është regjisori Kristaq Mitro dhe bashkëshortja e tij Eliana Mitro. I presim në studio. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ju përshëndes. Faleminderit. Jam kaq e kënaqur dhe nderuar që ju kam sot në studio. Faleminderit. Nuk di nëse do të kishim kohë t'ia rrëfenim teleshikuesve se si erdhëm në këtë histori kaq të bukur tuaj të zbuluam pak nga pak. Në fakt e nisëm pikërisht nga blogu që na duk shumë interesant, një blogu një zonje e cila frymëzon moshatarët e veta dhe unë ju komplimentoj në fakt sepse një kombinim fantastik edhe sot me sidomos me skeletin e syzeve shumë i goditur dhe ndërkohë zbuluam që bashkëshorti juaj është regjisori mirë njohur Kristaq Mitro, të cilin në fakt unë do kisha dashur ta kisha në një intervistë tjetër në një kohë më të gjatë për të folur vetëm për filmat sepse kanë realizuar filma shumë të bukur, ne do t'i kujtojmë pas pak, por ju ma premtuat pak më herët që do ta kemi një intervistë bashku në program për të folur më gjatë për punën tuaj. Ndërkohë, historia juaj e dashurisë shumë e bukur, një histori 55 vjeçare dashurie, edhe unë besoj që kemi shumë gjëra për të rrëfyer sot. Ju falenderoj shumë që jeni në studio. Faleminderit. Ju ftoj të ulemi, të rehatohemi dhe të rrëfejmë historinë e bukur të Elianës dhe Kristaq Mitros. Regjisori mirë njohur, Eliana inxhiniere ndërtimi, gjithë jetën e saj, por ndërkohë tani si duket koha e më lirë tani me daljen në pension, si ka ndodhur? Që ju jeni dedikuar stilit, veshjeve? Kisha filluar dhe pak më përpara, por tashti jam dedikuar plotësisht sepse e kam kohën në dispozicion. Dhe në daljet e mia çdo ditë, sepse dal çdo ditë me motrën, me njerëzit e mi, dhe veshjen time të përditshme bëjnë nga një foto, edhe foto të thjesht me celular, pa shumë pretendime dhe hedh në Instagram. Edhe është kaq bukur. Ndërkohë, bashkëshorti juaj, regjisori edhe njëri mirënjohur, Kristaq Mitro, fakt diku duhet të puqe se duke sikur një inxhinier ndërtimi dhe një regjisor të aku i kanë pikat e përbashkëta, po ja, ka shumë art në gjithçka që ju bëni të dy, kështu që gjithë jetën tuaj është diçka e lindur që ju ka lidhur arti, estetika, dëshira për të bukurën. Më pas do të kemi edhe një prezantim të
regjisorit Kristaq Mitro me filmat e tij dhe jam e sigurt që do t'i kujtoni dhe janë filma të mrekullueshëm që ai ka realizuar. Por fillimisht le të sjellim historinë e çiftit që kemi sot në studio. Kemi përgatitur pikërisht një material prezantues, si kemi marrë ata në disa momente të tyre, është ajo rutina e tyre e përditshme, por që në një farë mënyrë është ajo që i ka mbajtur të lidhur bashkë me njëri-tjetrin duke e forcuar dashurinë e tyre gjithnjë më tepër. Shohim këtë material që kemi përgatitur, një insert, reportazh, le të themi, i historisë së tyre dhe kthehemi në studio. Ata janë një çift shumë i veçantë, të cilët kanë ditur ta shijojnë dhe jetojnë dashurinë dhe marrëdhënien e tyre për dekada të tëra, duke respektuar dhe mbështetur zgjedhjet dhe profesionet e njëri-tjetrit. Kristaq, gati kafja? Kristaq dhe Eliana Mitro, të martuar së bashku prej 50 vitesh, tashmë në pension, ndajnë edhe më shumë kohë me njëri-tjetrin, duke kompensuar mungesën ndër vite për shkak të angazhimit të tyre profesional. Dita jonë fillon kështu. Pim kafën këtu në balkon. Kristaqi zakonisht në orën 10 pi kafe me miqtë e tij dhe shokët e tij, sidomos me ata të kinostudios. Ndërsa unë mundohem që të vazhdoj rutinën e ditës dhe tashtim është hapur dhe një detyre e re ose detyrim i ri se duhet të përgjigjem dhe ndjekësve të mi. Bie shpesh herë muhabeti dhe them Elianës që tashti sa më tepër të kompensojmë nga ato që kemi na kanë ikur. Se me tërmën të ishin kohë të bukura, po për ne ishin dhe të vështira, ishin të vështira. Eliana dhe Kristaq Mitro, dy intelektualë të fushave të ndryshme, e ndajnë jetën së bashku prej të paktën 55 vitesh, pikërisht që në kohën kur janë fejuar të dy. Kjo foto Kristaq mua m'pëlqen shumë. Është ndër fotot më të bukura të kujtimeve tona të fillimit. Këtu kemi qenë në vitin 66, unë kam qenë në vit parë universiteti, në vit të dytë, sapo ishim fejuar. Dhe kur kemi ardhur në Tiranë nga Vlora, muke parku, kemi bërë një këtë foto. Kristaq Mitro, një regjisor i mirënjohur në kinematografinë shqiptare, i cili ka dhënë kontributin e tij së bashku me regjisorin Ibrahim Muçaj në realizimin e disa prej filmave të rëndësishëm, të cilët kanë lënë gjurmë për publikun shqiptar. Ndërta mund të përmendim Dimri i fundit, Toke për gjakur, Një djalë dhe një vajzë, Telefoni një mëngjesi, Duaj e emrin tënd, Apasionata, Njeriu i mirë, Liria vdekje, Nusja dhe shtetërrethimi, e të tjerë. Është skenari teknik regjisorial i filmit të parë që kam bërë së bashku me Ibrahim Muçën. Dhe për të ardhur deri këtu, u desh shumë punë. Për të ndërtuar një episod, duhesh ndërtuar e gjithë në vizatim vendet nga të kalon dhe kamera, si do ishin e rakuset, planet detaj, planet kok, planet gjitha cilat ne i bënim për para se të shkonim në shëgjërimit. Bashkëshortja e tij Eliana, e cila rrjedh nga një familje intelektuale, për rreth 50 vite ka ushtruar profesionin e inxhinieres së ndërtimit, prej të cilit është shkëputur vetëm prej një viti për të shijuar pensionin dhe pasionin e saj për veshjet dhe të bukurën. Në vitin 1971 fillova dhe punën në Institutin e Teknologjisë së Ndërtimit, në të cilën punova për 28 vjet. Ne kemi dy vajza. Kjo është foto e para 9 vjetëve, që është gjithë familja e madhe. Fati që vajza e madhe është martuar në një moshë të vogël, na ka bërë ne që të jemi stërgjyshër të dy stërmbesave të bukra, ku njëra është 3 vjeç dhe tjetra 3 muajshe. Duke parë dhe këto foto, Kristaq, ne mendoj se kemi realizuar detyrën tonë dhe jemi të lumtur dhe kemi zemrën plotë. Sa histori e bukur, nuk di për çfarë të flasim më përpara se ka shumë gjëra për të folur tek juve, por me që sot ju kemi ftuar si çift
Edhe dua ta nisim ndoshta me historinë tuaj të njohjes. Ju treguat që jeni njohur shumë herët kur keni qenë student. Gimnaz. Apo në gimnaz, po herë akoma. Të dy në gimnaz në Vlorë. Vërtet. Kristaq ishte si për me e, unë isha një vit më vonë. Eliana sa kisha ardhë nga Kavaja. Unë... Ishte, i jati erdin me mjek në Vlorë, në po, drejtorën po. I maternitetit. Që jeni njohur në Vlorë? Unë njohur në atje, sepse Kristaq i organizohesh, ishim në një rreth recitimi të dy. Unë njohur... Kristaq i këmgulli në fillim, kuptohet, e pastaj kur erdhëm në universitet, në vitin e parë, si që ishte koha atjere që shife shkeq, do më thërën qofë se ti dashuroj një djalë dhe u morë vesh që në të dy dueshim, mm-hmm. atjetër duhet fejojsh e sa më parë. Se nuk lejoj të kishe një histori të tjilë pa e zyrtarizuar, po. Të këshu që zyrtarizuam që kur ishim në vit parë, por duhet prisim sepse... Kishim akoma, unë 5 vjetë se inxhinieria ishte 5 vjetë që arë. Kristaq që mbaroj për para, e saktuar në kinostudio, dhe unë sa mora diplomën në Korik, në shtator, u martuam, dhe pastaj filluam jetën këtu në Tiranë. Dua tjetër në Tiranë. Pra kur jeni lidhur bashkë ende nuk kishin marr drejtim jetën tuaj nga ana profesionale, ka qenë zgjedhja që keni bërë për njëri-tjetrin e para dhe më pas, po. Duket sikur keni udhëtuar bashkë edhe profesionalisht për krah njëri-tjetrit, apo jo? Mua më duket sikur kam lindur me Kristaq. Se pan mund të sigurisë se gjithë jetën. 55 vite me njëri-tjetrin. 55 vite me njëri-tjetrin. Inxhinier ndërtimi, ndërkohë bashkëshorti regjisor. Si ka qenë ky kombinim mes jush? Edhe për gjatë jetës më pas? Unë gjithmonë duke pasur e apasionuar mbas artit, mbas të bukrës, dhe e shikoja me admirim punën që bënte Kristaqi, pavarësisht e vështirësisë të madhe që kishte, dhe një pjesë e madhe e asaj vështirësie binte edhe mbi mua. Sepse kur, që nga filmi i parë, Dimri i fundit, këta u detyruan të shkonin në... Gjiruan në darë të Korçës dhe atje i zuri bora dhe nuk mund të lëvizri dhe kanë detur 3 muaj, blokuan atje. 3 muaj, Rudin. Ndërkohë që unë kisha, vajza jone ishte vogël dhe unë duhet shkoja që në mëngjes ta qoja në qerdhe, në institut duhet shkoja dyer në ditë mëngjes bas dite. Ishte një sakrifice madhe. Nuk komunikonim dot as me telefonë. Ishte telefona, jo. Po shkonim në reparti ushtarak dhe që aty... komunikoja me zyrën e Elianës këtu në Tiranë. E pra se, kur e mendon, këshu duke të bukur, të nisesh me gjirime, një muaj, tre muaj, në një vëndë, bukur, të zjedhur, piktoresk, nga nga tjetër ka pasur vërsirësi në atë kohë, apo jo? Do mos gjirimet në periudat e dimrit? Ju, Rudina, i dini mirë të punë, si ka qenë atëre teknika jonë, me ato diga dhe famshme, nga një kuintal, që i lëviznim si riksha, tjera, tjera, dhe mund ishte jarëzërën, ishte vështirë, ishte. Një kohë shumë e vështirë, ama janë bërë punë shumë të bukura, fantastike. Pasion. Ju, zoti Kristaq, keni qenë gjithë kohës, në të gjithë filmat tuaj, në bashkëpunim me regjisorin Ibrahim Muçaj. Po, Ibrahim Muçaj. Pse ky kombinim, edhe pse gjithë fond të dy bashkë, do me thënë, keni plotësuar njëri tjetëri, ndoshta në krimin e punë dhe filmave artistikë, si ka funksionuar? Kishe një gjë, Rudin, ne ishim dy nga Vlora, edhe Ibrahimi kishe mbaruar para me, dhe unë mbrapa. Dhe ne bëm mbas 4 vjetëve të shkollës, bëm dhe 2 vjetë regjizur filmi. Pa, pa. Me Kristaq Dhamon, me Viktor Gjikën, me gjithë ta. Pa, pa. Dhe mbas këtyre 2 vjetëve, me njerë ne morëm detyrën për të bërë një skenar, për të futur. Sepse atër praktikoj që një film kishte 2 regjizor, dhe me thënë, ka ndodhur shpesh diçka e tillë. Jo, të ne ndodhi në fillim. Vetëm dhe ju ka ndodhur për herë të parë. Ndodhi me Saimiri, ndodhi me Ricardin. Pikërisht. Dhe vetë këta, ishte dëshirë e tyre të punonin. Ishte dëshirë, jo. Në atë punën e parë. Kishim një ndimes shumë të madhe në Dhamo, ju e njifni Dhamon, regjizorin e famshëm, Kristaq Dhamo. Ai ishte për të gjithë neve, jo vetëm për mua e për Ibrahimin, për të gjithë ne brezirisë. Ne erdhëm të parat që u futëm në kinema, dhe më thëmë me filma, se s'kishe, dhe atëre punonte Piramilkani, Viktor Gjika, Anagnosti, këta ishin regjizorët, pasaj u erdhëm neve, ne ishim prurje e dytë me i fjalë, po ishin të gjithë të shkolluar në Shqipëri, jo jashtë. Dhe fillon punonin pasaj. Po ishte vështirë.
E vështira, ma keni realizuar punë të bukura, keni lënë vërtet të firmosur disa nga filmat më të bukur të kinemas shqiptare. Ne kemi përgatitur një kolazh me disa nga fragmentet e filmave që ju keni realizuar. Ne do t'i shohim pas pak, është një djalë dhe një vajzë që është nga filmat e fundit, kam vërtetë, që është bërë në vitin 1990, telefoni një mëngjesi, dua emrin tënd, apasionata, njeri i mirë, dimri i fundit, filma të mëdhenj, filma Liria Vdekje, shumë të tjerë. Shohim materialin e përgatitur. Sa filma të bukur edhe sa filma të rëndësishëm që keni realizuar të dy, regjizori Ibrahim Muçaj dhe regjizori Kristaq Mitro, që e kemi sot në studio. Jemi shumë vonë për ju thonë sërish për gëzime, po ju meritoni gjithmonë, keni bërë vërtet një punë të shkëlqyer duke realizuar këta filma kaq të mirë. Po më thonit pak të ishte filmi Telefoni një mëngjesi, nuk ishit i kënaqur aty kur po shfaqe. Jo, edhe pse këto biseda do t'i lëm kur do bëjmë intervistën tjetër, por gjithsesi ishte një moment që më bëri përshtypje. Bën përshtypje është momenti kur në atë film na goditën me spatë. Na kanë hequr një episod të tërë 300 metra. 300 metra film, se shumë atë filmi me metra. Me metra, po, se këtu ishte një kuti filmi. Po. Sepse ishte gjithë problemi i çështjes agronomit me problemin tjetër që ai kishte gënjur e kështu. Dhe puna ishte që kishte dy konflikti midis bujarit dhe ndriçim xhepës. Xhepës, po. Dhe puna qëndronte tek që do ta lejonin ata që të bëhesh gjithë ky konflikt në mënyrë po që e te kalonte momentin që kërkohesh partia e punës. Dhe disa filma janë masakruar në këtë formë, po tani janë filmat që i takojnë një epokë, besoj unë, të realizmit socialist, dhe janë mbeten të tillë edhe për të dëshmuar për atë kohë në cilën kemi jetuar, apo jo, një periudhë që ka kaluar. Po kur bëjmë biseda, ka kaluar historia e popullit. Kur bëjmë biseda me njëri tjetrin, themi, po mirë, më pse si mbajtëm ato fragmentet vogla, ti mbanim se aty ishte kutia, aty ishte filmi, celuloidi. Neve asë dinim që do bini një kohë tjetër. Kështu që mendon të që gjyra do të ndryshoni kështu. Po sa mirë që sot kohët ka ndryshuar, nuk e di se do ju pyes pak më pas aktualisht çfarë ndodh sot dhe sa jeni aktiv, sa keni mundësi të xhironi filma në këtë periudhë, po do ta lëm për pak më pas, ndërkohë që dua t'i riktheme dhe njëri sorisë tuaj. Këto mungesat e gjata kanë qenë të vështira, si ka qenë për një grua vetëm në shtëpi, duke rritur fëmijët, ndërkohë që bashkëshorti u thonte, largohej për një kohë të gjatë nga shtëpia. Shumë e vështirë ishte, shumë e vështirë, sepse unë nuk isha këtu në Tiranë as prindrit që të mund të më ndihmonin, as prindrit e mi, as prindrit e Kristaqit, dhe vërtet ishte shumë e vështirë, aq e vështirë sa që Kristaqi mbas 3-4 filmave të parë vendosi, sepse kuptohet që vendet i zgjidhin regjisorët, i zgjidhin vendet se ku do xhironin. Kuptohet që kjo varesh dhe nga subjekti i skenarit. Filmat e fundit Kristaqi i ka xhiruar të gjithë në Tiranë. Vetëm për të qenë pranë familjes dhe për të më ndihmuar. Po, përsa i përket stilit, me që po flasim pak për kohën edhe kohën kur janë realizuar këto filma, juve vetë, duke qenë kaq pasionuar pas kombinimeve, pas estetikës, modës, si ka qenë atë kohë për ju? Ka qenë e vështirë, e lehtë? Keni ju është dashur të luftoni me këtë pjesën që duhet të qëndronit brenda kornizave edhe pse do kishit dashur të visheshit ndryshe? Ju vetë si keni jetuar atë kohë? Unë pa tjetër që duhet të qëndroje brënda kornizave. Baj mund për shumë në vitet 70 që doli moda e qizmeve në bote, në Europë, disa shoqeve në puni i erdhën pako nga jashtë qizme dhe të nesërme në fletrufe dhe gati për ta përjashtuar. Kështu që unë isha e kujdes me sikur të gjata, do të thotë që deri ke gjuri dhe ishte një çfaqe e huaj se shprishte pun çizmja në sigurisht sjelljen e njerëzve. Kështu që unë ne ishim të kujdesshëm sepse unë kisha e dija se çdo të më thënë sa e kujdesshme duhet ishte se ishte i kujdesshëm Kristaqi në filmat e tij, sepse shpesh ishte ndodhur në vështirësi të mëdha për një episod mjaft të vogël që duhet ta hiqtes, duhet ta bënte ashtu. Dhe unë që atëhere i qepja vetë dhe i stiloja veshjet e mia, kuptohet, por gjithmonë brenda
një thjeshtësi dhe një elegance, po pa e tepruar. Po përsa përket kostumografisë së filmit, jemi në një sugjerim regjisorit? Jo, vetëm sugjerim, po përket nga veshjet e mia. A, vërtet? Po, po. O, sa e bukur kjo. Po, edhe të fëmijëve shpesh... Ja jepim aktore që... I kam veshur aktore të në filma. Po t'i rikthejemi, mund të gjejmë aty fustane duaja. Kush i ka veshur? Raimonda Bulku, Eva Liga, ka pasur një ato? Ato që nuk kanë gjënë primaret. Po, rolet pak më episodike ose po, jo protagoniste. Po janë, ato kushte shumë interesante dhe këto rëfime që vinë në sot. Mirë... A zoti Kristaq, prej kohësh në fakt ju s'keni realizuar më filma, apo jo? Jo, jo. Nuk kam realizuar. Ka qenë një zgjedhje juaj, apo thjesht kanë ardhur rrethana të tilla? Jo, s'kam zgjedhje, por duke parë çdo gjë se si ishte, ndryshoi sistemi. Unë kalova pasaj pedagog në akademi, aty sigur e gjeta veten me studentët, punoja, bëja çdo gjë, bënim filma të shkurtër, bënim, si thua, etyde, gjëra. Dhe po thuaj se 8 vjet kam argjuar komplet... kohën time për ata. Pasaj u largova se thash që të filloja të punoja. Ishte, edhe kjo koha nuk ishte ka që letë, është e vështirë. Ka probleme me nga krau ekonomik, të ashtë, ka shumë probleme, se ndërsa në krau në tjeder je i lirë. Atër nuk keni pasur të tila. Jo. Por ama, kishit shumë kufizime përsaj përket krijim të arisë. Sot mund bësh art lirisht, por është vështirë për të siguruar. Po. Por ama mund të kryosh sot, pa fund, apo jo? Ashtu, është e vërtet, është e vërtet. Edhe mjetet e Rudina sot janë më të mira, ju më shikoj, neve në shkollë kishim mjetet më të mira, se sa kishim në kinostudio. Tregoj një detaj të vogël, kur gjironim të dimri fundit me digat ruse, që ishin nga një kuintal, dhe erdhen edhe krisa i dhama në shetë gjërimit, dhe në tha neve, po ju po hani dynjan, po që të bëjmë, i thamë? Do të shjellë unë thasë se kanarët sa diga Gjermane. Ato ishin 15 kile, një. Mendo me 100 kile, 15 kile. Dhe që aty pasaj patëm një, si thuash, një avantaj, u rritë ritmi i gjirimeve tjera, se këshu shkon të kjo punë, se... Pa. Kishte shumë probleme. Ja, me sigur që ju keni shumë për të rëfyër, duke pasë parasysh gjithë kjo përvoja i gjatë. Shumë. Edhe gjithë të filmat realizuar, kështu do të keni shumë kujtime. Edhe ja, me sigur që do të kemi një super intervist që ne, që ta një filluam të planifikojmë. Nërko, zonja Eliana, më thoni pak, cili është emri i Instagramit tuaj? Si e keni profilin tuaj në Instagram? Eliana Lady Over 70. Eliana, Lady Over 70. Për gjitha ta që duan të ndjekin zonjën Eliana, që duan të frymëzohen nga stili saj, që duan të shohin se çfarë mund të veshin sot, nesër apo pas nesër, pra për të inspiruar edhe, pse jo, për të zgjidhur atë problemin e përditshëm në mëngjes. Është si puna e gatimit edhe veshja, çfarë të vesh sot? Si puna e gatimit, çfarë të gatuash sot? Dhe këtë kjo. Gratë është femra, atë është problem. Është vërtet, është vërtet. S'kam çfarë të vesh. S'kam, po, s'kam çfarë të vesh, është e zakonshme. Ndërkohë shohim fotot bukura tuajat. Si lindi ideja për të realizuar një blog të tillë? Thjesht. Doja në Facebook nuk nxirja foto fare, vetëm e përdorja Facebook-un vetëm për të marrë informacione, për të parë revista mode, për t'u ajornuar. Dhe pastaj kur pashë Instagram ishte thjesht që mund të hidhje vetëm foto, pa ato lajkat dhe ato të te përtat që nga njerë janë standartë dhe s'kanë ndo një vlerë. Edhe thash, nxora fotot e para dhe pastaj thash, përse mos t'jap dhe unë një shëmbull, kuptoj dhe vetes një kërnaqësi, duke marë ato pëlqimet e para nga gratë ndryshme, thash, atëhere, po e vazhdoj në përditshmërinë time, po nxjerr fotot, veshjet time që kam, dhe kam marrë mjaft kënaqësi, më kanë shkruar mjaft, jo vetëm gratë moshës time, se ke qasht që mosha ime mbi 70, unë nuk jam 70, jam 72 e ca.
Kështu që ato nuk kanë Instagram, është e keqja. E vërtet, e vërtet. Po ja, tani, vajzat që shojnë, t'i hapin mamave nga një Instagram. Se jo, edhe qoftë edhe për të ndjekur zonjën Eliana, po edhe për të parë gjërat të tjera, se sot me shumë informacione. Me shumë informacione, jash zakonisht. Êshtë një platformë shumë e mirë për të frymzuar dhe për të ndihmuar veten. Kështu që çdo ditë postoni nga një foto. Jo çdo ditë. Njerë, dyjerë një avë, se më duke si kur e të proj. Pastaj është dhe vështirë dhe më duhet të jemë me njëri. Unë dalë për ditë, po ndodhë që jam vetëm. Po, dhe fotot kush ju apë në këtë rast? Unë zakonisht dalë për ditë me... E po, kur e keni regjisorin me vete, fotoja është garantuar dhe super regjisore, shumë e mirë. Unë dalë për ditë me motrën time dhe mi bërna jo. Êshtë dhe vajzë e motrës, kur është ajo bën foto të bukra, i thamë ti e menageria ime, i thamë më nëzjerë. Pastaj, kur bindet regjizori... A je ka syrin të sprovuar për të gjetur pozicionin edhe kuadrin më të bukur. Kuptoj që ato janë më të mirat edhe më të pëlqyshme dhe nga unë. Shumë bukur. Ne ndërkohë kemi vajtur pikërisht në shtëpinë e Elianës, në garderobën e saj. Dhe pikërisht për të parë se si ka të organizuar Eliana garderobën e vetë. Një garderobë shumë e pasur, po mbi gjitha shumë e sistemuar. Edhe unë duaj që ta shohim së bashku dhe më pas e komentojmë në studio. Ndjekim. Pasioni im për veshjet dhe për të bukurën në përgjithësi nuk është e rastësishme. Ajo si duket është në gen, sepse unë kam pasur maman time e cila na stilon të fustanet që të vogla, stilon të fustanet e saja, si për shëmbull, ky fustani që ajo ka veshur dhe ka dalë në këtë foto, është i stiluar nga ajo me këtë detajnë e kësaj fjongo së madhe. Ky është oazi im në të cilën unë kam veshjet e mija të përditshmërisë, gjithashtu edhe të rasteve të veçanta. Po të shikoni, gjaketët dhe kostumet e mija kanë ngjyra, kanë gjallëri, kanë jetë. Dhe kohët e fundit që është trendi i luleve dhe ngjyrave, unë gjithashtu në garderobën dhe në time kam përdorur shumë lule. Në të gjithë veshjet e mija, për mua kanë pas rëndësi shumë të veçantë dhe detajet. Kam aksesor të gjitha ngjyrave dhe së fundmi. Mua më pëlqenë shumë edhe aksesorët e mdhenjë. Moda përsërite se po t'i vëjnë re madhësia e këtyre syzeve. Këto kanë qënë syze të viteve 50, gjithë të cilën unë e kam parë në fotot e gjyshes time të atyre viteve. Shumë të rëndësishme, janë dhe edhe çantat. Rëndësi po aqë të madhe, kanë edhe këpucët në kohën e vjeshtës dhe të ndimrit për të plotësuar pamje në një gjakete, atë një të kostumi, atë një paltoje. Janë shumë të rëndësishme edhe shalat të cilat e plotësojnë mjaftë bukur veshjen. Janë edhe rypat, të cilët në çdo fustan, me kombinuar me ngjyrën e fustanit, ja rrisin vlerën. Dua që t'ju sugjeroj tre kombinime veshjesh për gratë e moshës time. Një kombinim është ky fustani me këtë gjaketën. Për fustanin jeshil, te për i guximshëm, ka dhe një guxim më të madhë në qofë se ti përdorë me jeshilet, përdorë dhe këto bijuteri. Do të preferoja këtë çantë në jeshilet. Për fustanin me jeshil, mund të kishim tashim në vjeshtë një parë këtu sandale që janë në nuancën ataj, ose jeshilet. Një kombinimi bukur është një fustan më dafshi tashti me një gjaket të tilë. Në qofë se e kanë të vështir të aveshim të gjyrë, me qënë se ja sugjeroj shumë, do të ndihem vete shumë mirë. Atëhere kjo është më e pranushme për moshën tonë, për fustanin me gjaketën blu, do të preferoja këtë çantë. Një palë sandale blu të tila këtë sandale. Në mbrëmje, mund të veshësh një fustan të tjilë
ndafshi, për raste, për okazione. Për fustanin e mbrëmjes, do të preferoja këtë qatë. Për mbrëmje, do të preferoja këto fustanë. Shpresoj që dhe këto sugjerime të kem të ndihmuar sa do pak moshatarët e mia që të ndjehen mirë, të dishen bukur, të takurojnë veten, sepse jeta është e gjatë dhe është e mbarë. Sa e bukur kjo garderobë, nuk di sa koka që ndërtohet, nuk e di nëse aty janë edhe këpucë ndoshta të shumë të hershme, sepse këpucët të prejnë të bukura gjithmonë dhe ka marrë edhe vlerën e tyre kur kalon. Duke qënë që janë shumë, vit bas vit i shtohen, ato vishën shumë pak dhe rojnë gjatë. Po, janë të reja, po ndërko edhe kur bëjnë gjithë temo të ralla, sa më shumë kalon koha, po jo. Ashtu është. Eliana me i, Eliana pik lady over 70, lady over 70, ja dhe follow back, më pas keni bërë follow back me njerë dhe ka foto pa fund dhe ka ishtë bukura. Një profil vërtet shumë i bukure dhe do doja që ta ndihnim, zonjën Eliana, pse jo në profilin saj dhe mbi të gjitha pse jo përgzime për inisiativën, nuk ndodhë shpesh, për në Shqipëri madhi është rast unik, që një zonjë si ju, dëshiron të sugjeroj veshje edhe stilin e saj. Diçka e në fakt të trashëguar me që mësova, edhe të kju, prej një lidhje familjare që ju keni, ju jeni, për të shpjeguar edhe për teleshikuesit, një nga mbesat e ish zonjës e parë të Tiranës, që fser të optanit, apo jo, që një grua që është mbajtur me shumë sharm edhe me shumë stil, apo jo. Kështu që keni huazuar nga ajo. Ja të keshojmë, kjo është gjyshja ime. Gjyshja. Kjo është gjyshja këtu. Ajo ka jetuar në Itali, këtu është në Itali. Gjyshja, mund të them, gjyshja është mbesa e nëjnë frashrit. Mbesa e nëjnë frashrit. Vajza e vajzës të nëjnë frashrit. Ah, sa... Dhe shoqja e Murat Optanit, që ka marë pjesë të ngritin e flamurit në Vlorë, që ka organizuar komplet dhe është firmëtari i aktit të pavarësisë. Unë jam krenare. Shumë krenare, me patjetër që do t'jeni shumë krenare, ka shumë gjëra për të rrëfyer për familjen tuaj, po ndërkohë dhe sa shumë keni marrë dhe ju, si trashëgimni apo jo, gjëra që janë për cjell, pak nga pak. Në stili, mënyra të jetuarit, ndoshta apo jo, veshja, gjëra që reflektohen. Po, po, sepse që në fëmi, që në arredimin e shtëpisë, unë kam në shtëpi akoma gjëra nga serviset e gjyshes dhe të mamas, nga zbukurime, kristale, kam kujtime akoma. Zoti Kristaq, çfarë ju ka pëlqyer tek Eliana dhe nëse do të ishte sot një formë deklarate dashurie thënë publikisht, çfarë do t'i thonit sot? Shiko, unë do të thoshja tash se atë po mendoja. Eliana edhe në gjimnaz, kur ishin në Vlorë, jo për këshu, por ishte e veçantë, ishte ndryshe. Binte në sy. Binte në sy, ishte ndryshe. Ajo roba e saj kishte shumë finesë, kishte, edhe ishte në përgjësi, ishte shumë e hapur. Ajo në përgjësi nuk mbante këto roba që thueshin këto veshjet e shkollës. I mënjanonte nga një shpesh, i mënjanonte. Dhe kur bëshin mbrëmjet e vallëzimit, Eliana ishte krejt ndryshe. Edhe këshu ju a mori zemër, në që në fillim, sa po e patë për herë të parë. Edhe ka pasur dhe maman shumë, dhe më thënë, Suzi ishte një zonjë, se shumë me... Dhe zonjë Lea, sekreti i dashurisë suaj, ka ishte gjatë, dhe duket që edhe sot jeni shumë dashurër me njëri tjetrin, një qif që jetoni një harmoni totale, cili është, mendoni? Mirë kuptimi, toleranca, sepse kuptohet dhe neve jetën, nuk e kemi pasur fush me lule, dhe besimi ke njëri tjetri. Ajo është baza, themeli më i fort për të bajtu një mardhënje të gjatë. Me të ndimuar shumë në punën time, jashtë zakoni shumë. Kishtë momente, Rudina, që me tërmën të mund të shkoje drejtë burgut. Si do të ashvigojmë dhe një qopë se do bëjmë një tjetër. Shumë interesante, me tërmën të ishte... Kur më ka thënë Elena Kadare, si kemi shpëtuar. Më thënë vjenë, të ashtë si se ishim bashkë në Vienale, me filmin Nusja dhe Shtetërëthimi. Mitro tha, po si shpëtuam ne tha.
deri këtu arriti. Dhe më kujtohet shumë mirë kur i kam thënë Elianës, më duket se të shkoj drejt tjetër gjëje. Mendoj sa optimiste ishte dhe sa forcë kishte kjo të besonte që jo, nuk do ndodh kështu. Nuk do ndodh. Dhe në të gjitha rastet që siç e tha dhe vetë që unë isha me xhirime, Eliana ka bërë një sakrificë të jashtëzakonshme me gocat. Mendo vetëm në gjithë ato. Shumë vështirësi. Do të rrëfem shumë gjatë në një tjetër intervistë, por unë dua të kujtoj që pikërisht në kohën që i takon që ju të jeni njohur, ka qenë pikërisht koha kur është ka dalë edhe kënga e jashtëzakonshme, një nga më të bukurat, Valsi Lumturisë. Po e dinim. Po jo, mjafton të frosh vitet dhe të bësh një llogari. Pra, thuhet edhe si kënga juaj sot. Ka qenë kënga juaj. Ne sot kemi përgatitur një kolazh me fotot tuaja, fotot të çiftit, të cilat do t'i shoqërojmë pikërisht me këtë vals të jashtëzakonshëm, me një këngë të mrekullueshme, është e kompozitorit të Avni Mula. Po, Avni. Edhe patjetër që do ta shoqëroj dhe ka qenë edhe ndoshta si një kolazh zanore e dashurisë suaj ndër vite. Ju ftoj ta ndiqni, e shohim. Faleminderit. Përshëndetës për dashurinë tuaj, por ndërkohë unë ju falenderoj juve. Për mua ishte vërtet shumë e veçantë kjo bisedë me juve sot. Thash edhe një herë, kaq shumë gjëra për të folur, kaq pak kohë, por që ne do të kemi programe të tjera sepse unë dua që ta kem zotin Kristaq në një intervistë më vete për të folur për punët e tij të gjata dhe edhe juve zonja Eliana për t'u pasur her pas here për të folur për stilin, sepse janë tema që ne i sillim shpesh herë në program, kështu që do doja shumë që të na bashkohesh në panele të ndryshme, kështu që do të jemi në kontakt. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Rudina, ju falenderoj. Ishte kresi veçantë për mua dhe e nderuar që u pata në studio. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ne do të ndajemi këtu me këtë çift kaq simpatik, kaq të bukur edhe në fakt që ka kontribuar shumë vërtet për vendin tonë, secili në profesionet e veta. Ne kemi publicitet, takohemi pas pak.